Do të vijojmë tashmë dhe me temën e ditës, birësimi i fëmijëve, a duhet që të bëhet nga njerëz të afërm apo nga jetimoret. Pra, lidhur me këtë temë, ne presim edhe mesazhet dhe komentet në numrin tonë të telefonit 069 29 26 688. Gjithashtu mund të dërgoni në të njëjtin numër mesazhe në Viber dhe në WhatsApp. Numri është gjithkohës i poshtruar në ekranin tuaj dhe mund të dërgoni mesazhe. Numri me 023, mirëmëngjes Arat, përshëndes ty dhe stafin tuaj dhe uroj një muaj sa më të mbarë. Të falenderojmë dhe ne të përshëndesim shumë për mesazhe që dërgon çdo ditë dhe çdo fillim muaji. Atëherë, një mesazh që kam përritur nga numri me 354, mirëmëngjes Sara, të përshëndes, sa për temën e ditës, po pse duhet të birëstojmë, kush janë këta prindër që i lejnë fëmijët në jetimore? Edhe ne prandaj kemi dhënë temën e ditës për të marrë edhe opinionet tuaja lidhur me temën e ditës. Por, ne flasim edhe për ato rastet kur fëmia mbetet jetim, pra duhet që ta marrë një afërm apo duhet të shkojë në një institucion siç është jetimoria. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni? Çe galoni, mirë. Mirë, faleminderit. Po, ma këtë nga mungra u shenë më marrë rrubë, që bëhet këtë e vini në një televizion që... Ne dje kemi marrë disa plane nga fshati Ondisht, më nuk zgaboj, kanë që nga fshati Ondisht, dhe i kemi komentuar dhe kemi parë që vërtet janë një mjerim në fshatrat e mokrës, rrugët janë vërtet për të ardhur keq. Ku jeni saktësisht? Ne jemi Slabinj. Në Slabinj. Po ju jeni ankuar ndonjëherë? Jam ankuar dhe sa shuaj i tëri u i dhe edhe sot qira e këtë sa shqime, ju i tëri e shpime. Të gjithë dhe fakt ashtu janë ankuar ditë e djesh, me thanë që kur bje shi e gjithë balta futet brenda në shtëpi. Në në fakt... Asë komunë, asë gjë, se që të bëhet këtë, se marrë me alfare. Po ju kur jeni ankuar për erë të fundit? Për erë të fundit ku, si vit, ka mirë që ka qenë kohë e mirë, se po të ke qenë në lamë shtirë këshu. Në kuptoj. Në kuptoj, në ditën e djeshme e kishim vënë këtë temë lidur me infrastrukturën në përfshatra, sepse është lëngaq pazore dhe ku janë premtimet e deputetve. Sepse ishën ata që ju bën premtimet që t'ju regulonin çdo lloj rrugë dhe rrugice në fshat dhe së mos në mokër. Po. Falenderoj. Një ditë mbarë. Ditë mirë. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni? Mirë, kam një ankesë, të lutem. Po? Kam dhe një anketë, ta 2 muaj, po më të vërdatë për një kanal. Ku, në qëfar vendim? Në Voskop. Ku jeni ankuar ju? Tu janë në Voskop në kjo. Kam të si. Edhe njërë të lutam? Në Voskop. Okej, në regu, pas emisionit për pjesën e ankesës? Pas emisionit? Po. Po, kur në këtë numër të ma pra? Në këtë numër. Faleminderit. Se një tjetër mesazh kam mbërritur në numrin tonë të telefonit. Në shumë me 326, më gjesa e desha të pjus për shpërblimet e 2016 do ndajen apo jo, është e mirë që për këto shpërblimet të pjusni pram bashkis po gradet, sepse ati është një zyrë dhe janë disa persona përkatës që mërën aktualisht vetëm me këtë punë dhe ata mund t'ju kthej një përgjigje më konkrete. Të revjoj me mesajet që kanë bëritur lidur me temën e ditës dhe është numri me 025, për më gjithësarë, për mendimin tim është më mirë ta mash nga jetimoria se sa nga ta afërmit, sepse kurit të ti, këm po deshe këngën primveri në malë të zi të përshëndes gocën time, amin, edhe ne ju përshëndesim. Tërë, kishmi telefonat për shkuputur, e mirë presim sërish telefonatën që të vi në studio. Një tjetër mesaj nga numri me 720 thot që përshëndetje Sara, është më mirë që ta marrësh një jetimore në mundësinë që nuk mund të bësh dot fëmijë si çift, pasi edhe fëmijë si krijon një ambient të ngrohtë dhe familjar, por edhe vetë bëhesh me një bebe. Numri me 995, mirëmëngjes Sara, sa për temën e ditës,
mirë është që ta marrësh në jetimore, por kur ngelet vetë në moment që të dy prindrit i vdesin apo ka në i loj tjetër që s'mund të arisin do të fëmijë, në mirë është që ti marrin të afërmit e ty dhe jo të përfundojnë në jetimore, thot. Një tjetër numër. Numri me 627, përshëndetje, unë jam një banore e Pogradecit, lidur me temën e ditës, nuk e dim fort mirë se çfarë të them, por besoj se është më mirë që fëmija të rritë të këta afërmit se sa në një jetimore. Numri me 667, Sara përshëndetje, pa tjetër që unë do e merja një fëmijë jetimore në momenti që nuk do të kisha mundësi pra që të kisha një fëmijën tim, pa ti do e merë një jetimore dhe jo nga ta fëmijët e mi. Numër me 025, përshëndetje Sara, sa për temin e ditës, pa tjetër që në qofë se fëmija dëngele i vej, do ishte më mishë të jaulinim të afrëmve dhe jo të jaulinim jetimoreve. Numri me 574, Sara të përshëndesin i shumë të mirë, ju urojmë shumë për emisionin, se na kënaqni çdo ditë. Edhe ne të falenderojmë dhe ju përshëndesim. Numri me 213, Sara përshëndetje, keni një emision shumë edukativ, ju ndjekim çdo ditë, ju përshëndesim. Dhe ne ju falenderojmë dhe ju përshëndesim që na ndiqni çdo ditë. Numri me 918, mirë mëngjes Sara, kur vjen puna për taksat i paguajmë ne, po makina e plerave nuk është dukur fare. Si ti bëjmë plerat dhe ku ti çojmë? As ndriçim s'kemi dhe taksat sërish ti paguajmë. Tre, ku ndodheni? Si fillim na thuani dhe ku jeni që ne të vim dhe të shikojmë problemin nga afër. Tre, një tjetër mesazh që kam mbërritur në numrin ton të telefonit dhe është numri me 998. Sara, mirë mëngjes, sa për temën e ditës, pa tjetër që në qofë se fëmija do mbetej vetë, do ishte mirë të alinim të këta afërmit dhe jo në një jetimore. Numër me 122, mëngjes, Sara, sa për temën mirë është që të marrësh një fëmijë se gjunaf. Pa tjetër, ka dhe njërës të mirë në fakt që mendojnë se janë gjunaf ata fëmijët në jetimore. Numri me 030, thot përshëndetje Sara, sa për temën e ditës, pa tjetër që unë do të merja një fëmijë në jetimore, në që se unë nuk do kësha mundësi që të lindja një fëmijë. Tërë ne mërpresin dhe tira telefonata dhe mesaje në numrin ton të telefonit lidur me temën e ditës, numri telefonit është gjithë kohë si po shënuar në ekranin tuaj 069 29 26 688. Alo, mirë mëngjes. Mëngjes. Si jeni? Mish. Ne duam të flasim pak me Sarën. Po, bashkë kemi duke folur. Dëgjata shi. Po. Shi urzuri. Dime po vjen. Po. Rrugës kemi fare, u blokuam, si të tja ben? Ku, në qëfar vendin ju? Po, dhe sa e të kemi marrë në vetë në. E po sa marrim për ditë? Si në të vetëmi? Ne jemi, dëgjom, marrim për ditë, po... Ne jemi nga komuna e Trebinjës, që e mana i kalen këtë rrugë shumë, ke i shido dhja venës. Po ju vetë keni shkuar, jeni mbledhur disa banorë dhe të shkoni të interesojnë, lidhur me problemin që t'ja u regulojnë, apo t'jeshtë e kini lënë, nuk është regulluar dhe e kini lënë? Po këtë përfasit të një rasit të ne nuk jemi familje shumë, pra ndaj e dhe në këtë punë. Sa familje jeni ju atje në komunë? Po sa jemi ne, 4 familje jemi, po rrugën e duam ne. Pa tjetër që po, se dhe ju kaloni në atë rrugë, apo jo? Po, unë kam blaku 90 vjetë, e si shumurë, ku ta qoj unë atë? Ju kuptoj, lartë qoftë aty asë ambulanca nuk futet. Po me qërë ta ullunë, në shkam, ambulanca asyn. Po, problem është në fakt, vërtet, ne ditën e djeshme nuk e di anë ndoqët, po ditën e djeshme ne këshim për një tem lidhur me infrastrukturën, dhe zdo mos në fshatra, dhe zdo mos në zonën e mokrën, se cila ka mbi 30 vjetë që është lëngë shumë pas dore, nuk është se erdi kjo sistem tani dhe la, por ama premtimet për ju kanë qënë të shumëta, që do t'ja ureguloni rrugën. Po, këto i le firma me shoqe, po nuk i lenë firma me o dhullë, e vetë rrugën e autostratë, zambina i blokojnë.
Kuptoj. Ne do t'i interesohemi pran administratorit të komunës së Trebinjës. Dhe më pas do t'i jemi sërish në kontakt. Faleminderit. Po. Një ditë të mbarë. Mirë, faleminderit, a gjithashtu dhe juve. Tërë, një tjetër mesazh, numri më 413, më mëngjes Sara, më takon me mesazhin që sa po lexuat, sepse ne që jemi në fshatin Somotin, jetim problem kemi me plera dhe ndriçimi, taksat i paguajmë dhe zdim ku i qojnë. Te ky problem sa vjen dhe po bëhet akoma më i madh lidhur me mbeturinat, pra lidhur me plerat. Shumica e vendeve nuk kanë një kosh plera se ku ti hedhin dhe ju thonë që ti mbajnë tek dera e shtëpisë mbeturina derisa të vi makina dhe ti marr, po ajo makina mund të vi dhe një herë në javë dhe nuk mund të mbash mbeturinat te porta tek dera e shtëpisë një javë apo jo. Ndërsa të tjerë kanë gjetur edhe mënyrën që nuk kanë ku ti hedhin, nuk kanë ku ti mbajnë dhe përdorin lumin si kosh plerash. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, si jeni? Mirë, shpërë, si jeni mirë. Mirë, faleminderit. Dhe sa të mirë këtë të televizori të me numëri, po... Bashkë jemi duke folur, jemi live. Ha, live? Po. Dhe, dhe sa të sjarosha me këtë... Gazetara që arresht nuk e di që për punën e fëmijëve. Po. Është 60 vjetë fëmija, edhe një 5 vjetë që nuk pas ka shtetit të japë. Për këtë pjesë, sepse nuk e di, disa herë janë shpërndar lekë nga zyrat e financës të bashkisë në Pogradec, lidur me shpërblimet e lindjeve, por duhet të interesoheni aty pran bashkisë, në atë zyrë ku punon ajo goca që është financiere. Po. Po ne kemi vajzën me qindra mirë e po në gjingjena. Dhe qëfar ju thoni? Jo fondi për motë, jo me gjitha të qeveria dhe të mbajnë. Ju jeni këtu në Pogradec? Jeni në Pogradec? Jo, jo, nuk jam Pogradec, jam nga dhe vëllë, po me gje pashtë në këtu që... I kuptoj. Por ne sërish se unë po flisja për Pogradec, nësëpër në Pogradec janë shpërndarë disa i lekë të lindjes, por ne do të interesojmë edhe në devolë lidur me këtë pjesë. Pa ti të interesojmë i ditë në sotë. Devolë që ka një devolë pra pa mbetur jashtë mase, ka që të fejmë unë. Që të mbetë e qeveria dhe 50.000 reka të fëmijës, aram të kengën. Po që të shkoj fëmija 6 vjeç dhe mos i këtë mërë akoma në fakt është për të ardhur tur. Eshtë. Tur të kena, do me thërë që të gëna gjenjene, që është kjo? Kuptoj. Sepse fondi është i posaçëm. Fondi është i posaçëm. Jo, pa tjetër që ne ndiqemi në të gjithë qarkun dhe në të gjithë Shqiprinë, kështu që probleme ka gjithandej, nuk ka vetëm në Pogradec. Unë të falenderoj, ne do t'i interesohemi dhe sërish të numrin tuaj e kam bajtur shënim. Faleminderit shumë, edhe mbarë ditë me mirë bëshu. Një ditë mbarë. Alo, mirë mëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni? Mirë. Të lutem, mund ta ulësh pak zërin e televizorit, të lutem? Po, ule pak zërin. Po, nga jeni? Nga Shingjerdi, i Pajanit, të Korçës. Po. Gjysme e rrugës këtu, ushtrua me asfalt. Gjysme e rrugës, nuk ushtrua. Qatë bëhet këtu e? Kur filloj që ti investoj në Pajan? Nuk të t'gjela? A kam filluar investimet në rrugë në Pojan? Kur filloj që të ndërtoj rruga? Po, gjithë më ushtrua dhe si s'po vinë me që të shtrojnë. Po, projekti ishte që të shtroj e gjithë rruga? Gjithë rruga. Po, si ka mështë da shi... Sa ko kanë që kanë ndaluar punimet? Sa ko kanë? Po, 200 metrë, 300 metrë ushtrua dhe 150 metrë mos shtrojt. Po, sa ko kanë që kanë ndaluar punimet në atë zonë? Në vjetë për ndaluar. Ka një vjetë pra? Do vim të shtrojnë edhe s'po vinë. E kuptoj. Ju bëjeni bashkë e Maliqit? Po. Pa ti, ne do t'i interesojmë i sërisht lidur edhe me këtë problem, dhe në mund t'uaj e kemi, pa ti që do gjendemi pranë. Shumë faleminderit. Faleminderit ju. Atëherë, kemi dhe një tjetër mesazh ku thuhet, lutem mos ma lexo numrin,
Unë me pa tjetër shetër një qoftë se nuk krijoj dot një familie, sepse me këta burat e sot shumë ke frikë të martohesh të vrasin me buk në goj, do birësoj një fëmi dhe do jetoj vetëm me fëmijën tim. Numri me 573, më gjithë sa për temët fëmijët jetimore, e shumë, po kur nuk ke se qëfar të bësh, jemi të detyruar që t'i lem atje. Po qëfar e detyruar një njëri që t'ale fëmijën jetimore? Alo, mirë më ngjes. Alo, mirë më ngjes. Ne ju lutemi shumë që të ulni zërin e televizorit në momentin që telefononi në numrin ton, pasi sinjali vjen 30 sekonda me vonesë dhe nuk mund të dëgjohemi mirë, pra nuk kuptohemi dot. Tjetër, një tjetër mesazh thotë që po mund ta lesh fëmijën jetimore pasi nuk mund të kesh të ardhurë ekonomike shumë të mira për të arritur, nuk mund të kesh një bashkëshort që të mbështet, mund të kesh një bashkëshort që pi, që ha dru gjithë natën, ti si grua që je, dhe kështu që fëmija do ritet mirë shëndetshëm në një jetimore. Këto pastaj janë rastet ekstreme kur futet dhe dhuna në mes. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Të lutem, mund ta ulësh pak zërin e televizorit? Përshëndetje, Sara. Përshëndetje. E një zorin nga Mokra e Veçanës. Po? Dhe, nuk i ka marrë asë unë, 50.000 lekë e djalit që përbërë për 5-6 vjetë. E kuptoj. Ne për këtë pjesë, ne thamë që do t'interesojmë lidhur me shpërblimet. Do t'interesojmë i pa tjetër. Kemi bajtë gjithmonë në komunë, i kemi kërkuar, nuk nga ka vëna asociari, nuk ka fonde. E kuptoj, por ne do t'interesojmë, sepse folëm disa herë sot lidhur me pjesën e shpërblimeve, do t'interesojmë dhe do t'ju këthemi përgjigja. Faleminderit. Të numri me 918, më gjithë Sara, sa për temën, ne nuk mbajmë do të fëmijë tanë, se me 60.000 lekë asistencë jemi. Po, për në momentin që nuk keni fëmijë fare, a do të ishte mirë, është ideja që të merrnit edhe një fëmijë nga jetimoria, ose pse shtyë njerëzit që të shkojnë dhe të lejnë fëmijët e tyre një jetimore. Hello, mirë më gjithë. Alo, mirë më ngjes. Alo. Tretë telefonata është këputur, ne sërish nuk mund ta mirëpresim në fakt dot më në studio, pasi tani jemi fikse edhe në kohën, është dhe telefonata e fundit. Alo, mirë më ngjes. Mirë më ngjes. Si jeni? Flas nga Pojani. Po? Do të flas me Sarën. Bashkë kemi duke folur. A, më falë, më falë. Jam një zonjë nga Pojani. Në lagja i thua në Pojani të ratë. Si? Lagja e Pojani ti thua në ratë. Ratë? Ratë, ratë, ratë. A, ratë. Ratë. Po. E, bravo. Po? Rruga kryesore që është e lagjes. Po? Është gropa, gropa. Ndërsa, këtu në pëshatin Pojani, shtrojë rrugët qore. Eshte qoditshme, nuk shtrojë rrugët kryesore. Shtrojë vetë rrugët qore që janë, se këtu po bëhet me parti, pa ndaj po bëhet kësuja. Eshte, po kini mundësi, ajta shëkoni. Pa tjetër që do të vim, sepse nuk kini... Po janit, eshte në Maliqë të shi, se ju e ty pesë të unë, se i thamë neve pëse shtrojë në ndaj, nuk shtrojë në rrugën kryesore. Po, po, kjo nuk është përgjigje, sepse e ka për detyrë që t'ju përgjigje të zhvillojë shqetësimi, ankesa, apo dhe pyetje që keni ju. Më në që ju e pyesni ata duhet të përgjigjen. Pra nuk është përgjigje ajo. Shtrojnë në rrugët qore, me asfalt, ndërsa rruga kryesore është i breti zotit. Po, ne pa të zotë të vinë dhe do t'i interesojemi, sepse nuk jeni telefonata e parë, ditën e sot me nga Pojani, kemi pasur edhe telefonat tjetër, që bëjë fjalë pikërisht për rrugën, pra që ishte në shëngjerë që... Këshu bëjë në këtë ashtroj një qoret, e pasaj dalën televizor, do në kemi investuar këtu, kemi investuar atje,
Po sa, ku është fakti? Ku është fakti? Po, aman edhe njerëzit, edhe ju banorët, siç e shpreh tani shqetësimin, më që shikoni diçka të tipit të tillë, duhet ta ngrini zërin më shpesh, sepse ne na ka ndodhur shumë herë kur kemi shkuar në përfshatra të tjera, i kemi pyetur për shqetësimin dhe pastaj nuk ankohen. Dalun e para. Dhe ne patjetër që do të vim, patjetër që do të vim. Mirë, faleminderit. Një ditë të mbarë. Faleminderit. Gjithë të mirë, faleminderit që më dëgjuat. Faleminderit. Një ditë të mbarë. Miru pash, gjithë mira.